Pas 7 ditësh, tregtarët e Lezhës kanë ndërprerë protestat pasi kanë rënë dakord për të regjistruar si ambulant në zyrën e tatim taksave. Megjithse me disa kundërshti të vogla, tregtarët firmosën marrëveshjen dhe presin që brenda 2 ditëve puna në këtë treg të rinisë sërish. Sipas marrëveshjes së nënshkruar, çdo tregtar do të paguaj 7500 lekë të reja në muaj. Megjithatë, sërish ato shprehen të pakënaqur, pasi kjo shumë mund të jetë e papërballueshme për ta. Kur s'kam gjënë si shes domate, unë s'u ne përballoj. Me shi shalla pa zoti meja. Në dakord kënë arro me këtë tarif se prej hallit që si ka thani dhe e diku mas me kundështu shtetin fërë se edhe me këtë tarif nuk e di, nuk kena fort knaqën edhe me këtë tarif. 20 ditë pa pun, edhe pa pun dhe me thonë nga ekonomia se është ka ra ekonomia, kështu si. Pas diskutimeve u arri që tregtarët e tregut të lirë të Lezhës të trajtohen si ambulant, po ndërkohë do të paguen për sigurimet, tatimin e thjeshtuar të fitimit dhe tarifën për vendin. Protesta ka zgjatur rreth një javë, ku 350 tregtarët janë konfrontuar me uniformat blu dhe kanë bllokuar qarkullimin e mjeteve.